Një nga recetat e mia të preferuara është pikërisht kjo që unë do ju tregoj tani për stimulimin e rritjes së flokut, për dhënien shkëlqim të tij, por sigurisht edhe për ato majat e ashpra të cilat na bezdisin shumë shpesh dhe janë krijuar nga ndërimi i stinës apo nga masha, pjasteri dhe tharse që neve i përdorim thuajse çdo ditë. Kjo recetë ka ingredient kryesor vajin e kokosit, i cili është i preferuari im për rritjen e flokëve. Edhe për recetat të ndryshme të fytyrës, por kryesisht për flokët më pëlqen shumë të përdor vajra të ndryshëm. Dhe siç u thash, vaji i kokosit është ky që un kam këtu, këtë përdor, e kam marrë tek Rossmann për gjitha juve që dëshironi ta merrni, por mund ta merrni kudo tjetër. Ingredienti i dytë është mjalti, i preferuari im. Mjalti është një nga ato produkte që unë e përdor si për flokët, si për fytyrën dhe jam shumë e kënaqur. Dhe vaji i ullirit. Vaji i ullirit është dihet i preferuari dhe më i përdorshmi në çdo recetë. Na duhen 2 lugë vaj ulliri, por nëse juve keni flokë shumë të gjatë, mund të përdorni dhe pak më shumë. Vaj ulliri nuk ka absolutisht asnjë problem, për masat mund t'i merrni sipas dëshirës. Dhe vajin e kokosit unë do të përdor 2 lugë vaj kokosi sepse kam flokë të gjatë. Nëse juve i keni, unë i kam deri tek poshtë supeve, por nëse juve keni flokë më të gjatë mund të përdorni më shumë, mos u kurseni, nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Më pas, pasi neve do të hedhim mjaltin edhe vajin e ullirit edhe vajin e kokosit, do të bëjmë një përzierje shumë të mirë, derisa të bëhet një masë neutrale, dhe më pas do të shtojmë edhe mjaltin. Por bëjmë një herë përzierjen, sepse është shumë e rëndësishme që ingredientet të përthithen mirë me njëri tjetrin. Ky është vaji i kokosit që unë përdor, me sa di unë përdoret edhe për gatim, kështu që mund ta përdorni si të dëshironi. Bëjmë përzierjen në mënyrë homogjene dhe pasi neve do të përzjejm shumë mirë vajin e ullirit dhe vajin e kokosit, do të shtojmë edhe mjaltin. Masa e krijuar duhet jetë pikërisht kështu si tek video dhe unë po ju lë që të shikoni më mirë videon se si realizohet dhe duat ju them që kjo recet mund të përdoret 2 herë në javë. Përdoreni për një muaj dhe do të shikoni rezultatet të mrekullueshme. Duhet një lugë e vogël mjalt dhe vazhdojmë sërish përzierjen. Kjo recetë është vërtet shumë e thjeshtë, por është shumë efikase. Përdoreni, mbajeni në flokë për 40 minuta. Vendoseni nga rrënja e flokut deri në maja. Pasi kemi hedhur mjaltin, vazhdojmë sërish përzierjen dhe unë do ju sugjeroja që të na bëni like dhe koment për çfarë të dëshironi, por edhe subscribe për të parë dhe për të ndjekur të gjitha recetat që neve do të hedhim në vijim. Na shkruani dhe çfarë receta të tjera dëshironi që të postojmë për ju dhe vazhdoni aplikoni maskën dhe bëni receta të ndryshme bukurie për fytyrën, për flokët, për trupin, sepse janë vërtet të mrekullueshme dhe sigurisht që kujdesi ndaj vetes do të jetë primar. Aplikojeni me duar, nuk ka asnjë problem. Kjo do të jetë masa e krijuar dhe unë ju uroj shikim të këndshëm të gjitha recetave që neve kemi në faqen tonë. Ju përqafoj fort dhe të dëgjohemi sërish në recetat e ardhshme.